Delvina Dikur, një qendër e rëndësishme tregtare dhe administrative, sot është duke u tkurur dhe izoluar. Çdo vit nga qyteza largohen drejt qyteteve të tjera apo jashtë vendit të paktën 30 familje. Ndërsa 20 biznese u mbyllën gjatë vitit të fundit, 230 biznese aktive në të gjithë bashkinë përfaqësojnë kryesisht njësi të vogla shitjeje për mallra dhe ushqime, si dhe kafene. Ki ka 10 ditë pa fitur? 10 ditë, 10. Nuk ka Delvina s'ka punë. Shumë biznese dhe qytetarë janë duke ndjerë tkurjen e popullsisë dhe rënjen e fuqisë blerëse, si dhe distancën me tregun. Sa njerëz punoni këtu? Unë vetëm punoj. Keni kam pas shumë? Shpejt, kam pas kamarira. Tani? Në ato vite klasa, jo. Kam janë largua njëri. Për ku tua, për në emigracion? Po, emigracion, jashtë, Tiranë. Ja, shikoj jetën në Delvin, bizneset këtu njerëz nuk kam fare, këtu kanë ngerë këta 10 veta. Bashkia e Delvinës ka kryer investime minimale gjatë vitit 2022. Mos realizimi të ardhurave ka cënuar sektorët e shërbimeve të mirëmbajtjes, si dhe shlyerjen e detyrimeve ndaj të tretve. Shumica e të ardhurave realizohet nga taksat mbi tokën bujqësore. Për sa i përket numrit të bujqeve të cilët disponojnë një akt marrje e tokës në pronësi që quhet AMTP, numri total i tyre është 1618. Niveli i arkëtimit të tyre qëndron në nivele 50-60%, sepse shumica e tyre ndodhen në emigracion. Nga ana e saj, bashkia është duke paguar debi të prapambetura të viteve të kaluara ndaj të tretve, ku debia më e lartë është ndaj OSHE.